Plagët të cilat i mori nga këto goditje ishin fatale. Dëshmitari gjithë kësaj ngjarje të trish që ndodhi në Pej, ku mbeti i vdekur 26-vjeçari Elvis Mekaj, ishte vëllau i tij Labinoti. Vëllau i ndjeruar e ka lënë kerrë aty, edhe ky e ka bërë hajt aty. Si në besim, edhe vëllauar vishë nga ka të zuhajtë dhe i poshtë, nga ka të rëgu që e pëthirë person, në fjallë. Edhe vëllauar si të nga, si jo të nga, po si të hecën shpejt në shpejt, kështë no? Edhe me një ruar direkt në thikë. Kjo nuk ishte hera e parë që i ndjeri kishte telashe me 24-vjeqarin kushtrim Selimi. Edhe dy herë të tjera, kjo e kishte therur me thikë viktimën. Për këto raste, vëllau i këtij të fundit thotë se nuk e kishte marrë dënimin e merituar, por si pas ti, nëse kësaj radhe ndodh një gjë e tillë, atëherë gjithçka do të ndryshoj. Nëse gjykata nuk e shqipton një dënim të merituar, na betu, unë personalisht, se unë kam shumë vështirë, se kam pa të ma therë vëllaun, unë e jëmë betu në gjaktina që kam e shfletu librin e kanunit. Personi i dyshuar nuk është emër i panjohur për organet e rëndit, pasi ka edhe vepra të tjera, derisa për këtë të fundit i është shqiptuar masa e paraburgimit për 30 ditë. Viktima dhe Durasi banonin në të njëjtën lagje në Pejë.